Sekretari i Partisë Demokratike për Çështjet Ligjore Shlirim Gjata ka shkuar në Thuman për të denoncuar vjedhjen e fondeve të rindërtimit për shkollën Ramazan Jangozi. Sipas PD-s, Gjata thosë se pak muaj para tërmetit, shkolla rikonstruktua me vlerë 587 milion lekë, teksa pak javë më vonë tërmeti dëmtoi dhe fadromet e rrafshuan për të fshehur vjedhjen e parë. Për hajdutët e fatkeqësisë të udhëhequr nga Edi Rama, siguria e fëmijëve në shkolla nuk ka as më të voglën rëndësi. Shembull tipik i kësaj sjellje kriminale është shkolla Ramazan Jangozi në Thuman. Natën e 26 nëntorit të vitit të shkuar, Thumana përjetoi një tragjedi në të cilën humbën jetën 10 njerëz, fëmijë, nëna e baballar. Kjo humbje e madhe për familjarët, por edhe për ne si bashkëqytetarë të Shqipërisë, erdhi për shkak të neglizhencës dhe shpërdorimit të fondeve nga qeveria dhe bashkia kryes. Sigurisht që hajdutët e fatkeqësisë nuk kanë lëvizur asnjë gisht për të bërë drejtësi për këtë ngjarje. Madje ata janë angazhuar duke lëvizur çdo gur për të bërë të mundur zvarritjen e hetimeve. E merrni dot me mend se çfarë tragjedie do të kishte qenë nëse një tërmet i ngjashëm do kishte rënë gjatë orëve të paraditës, kur të gjithë fëmijët e shkollës Ramazan Jangozi të gjendeshin në klasat e tyre. Ne kemi qenë edhe më herët në këtë shkollë për denoncuar neglizhencën, vjedhjen e fondeve dhe sjelljen kriminale të hajdutëve të fatkeqësisë, që i gjen kudo, si në qeveri, si në pushtetin lokal. Në fakt, ajo që ka ndodhur në këtë shkollë është përtej skandalit. Pak muaj para tërmetit të 26 nëntorit, shkolla u rikonstruktua. Për to u harxhuan 587 milion lek nga taksat e qytetarëve. Pak javë më vonë, tërmeti nxorri në pa vjedhjen me shkollën. Tregoj se ne drejtohemi nga hiena që nuk duan t'ja dinë për sigurinë e fëmijëve, por duan vetëm të vjedhin në çdo kohë e në çdo vend, deri edhe te shkollat dhe kopshtet e fëmijëve. Shkolla u rrafshua brenda natës nga fadromat në mënyrë që nga vjedhja e fondeve dhe abuzimi skandaloz kriminal të mos ngelej asnjë gjurmë, duke zhdukur vjedhjen. Kështu, 587 milion lek avulluan vetëm 3 muaj pas rikonstruksionit. Pyetja që do ngrejmë sot është: çfarë po ndodh sot me fondet e rindërtimit të kësaj shkolle, simbol të korrupsionit dhe hajdutërisë së kësaj qeverie? Sipas Gjatës, deri tani në këtë shkollë janë kryer 30% e punimeve, ndërsa paralajmëron se shumë shpejt hajdutët do dalin para drejtësisë.